أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي والاعتماد إلا على الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Falëndrimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falëndrojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Salate dhe selame të përzemërta mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam qojmë. Mbi atë, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Bojmë duan të cilën e bëri Musa alaihi salam. Vazhdimisht thonte Rabbi shrah li sadri, o Zot im, ma zgjero gjoksin tim, wa yassir li amri, mi lehtëso punët e mia, wahlul uqdatan min lisani, ma heq nyjen nga goja, yafqahu qawli, që njerëzit të I kuptojnë fjalët e mia. Pra të njëjtat fjalë I bëjmë edhe ne, të njëjtat lutje I bëjmë edhe ne. I nderuar I xhamat, në vazhdim aty ku kena ngel të zinxhiri I ligjëratave tona, që kanë të bëjnë me pyetjen pse ne po I lutemi Allahut dhe Allahu nuk po na përgjigjet. Tham që Ibrahim ibn Edhemi I ka cekën 10 pika. Nuk po du shumë të kthehem te ato, duke pas frikë që mos të bëhem I tepërt, por një prej pikave që ka tha Ibrahim ibn Edhemi tha se in shagaltum bi uyubin nasi wa taraktum uyubakum, ju vazhdimisht po u mirni me tmetat e tjerëve dhe po I harroni tmetat e juve. Pra njëra prej gjërave shka Allahu s'po na përgjigjet koka, se vazhdimisht ne po mirëmi me tmetat e tjerëve, po mirëmi me gabimet e të tjerëve, po mirëmi me gjunaat e tjerëve, a po I harrojmë na gabimet e tona, po I harrojmë na gjunaat e tona, na nuk po e këshyrëm vetën, po vazhdimisht ne po I këshyrimi të tjerët. Ndërsa në realitet Allahu subhanahu wa ta'ala po thot wala taziru wazratan wizra ukhra, pra ju nuk keni më ngarkuar me tmetat e të tjerëve. Pse? Sepse thot kullu nafsin bima kasabat rahina, çdo kushi do të jetë peng I veprave të veta. Pra sicili ka me dhon llogari për veprat e veta. Pra ata Allahu subhanahu wa ta'ala në tjetër ajet kuranor tha men ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alaiha wa la taziru wazratan wizra ukhra. Kush udhzohet e ka udhzuar veten në të drejtë.
E kush e humb, ai ka bërë humbje kundër vetvetes. Pra, askushi nuk do ta bën barrën e të tjerëve. Për ata, nëse njeriu nalet edhe mirët me tmetat e veta, ky nuk ka kohë mu marr me tmetat e tjerëve. Pse? Sepse tmetat e veta e preokupojnë nga të tjerët. Sepse kërkohet prej personit që ai ta përmison vetën njëherë. Se di sa na kujtohet neve ajeti kuranor kur e kam pas shpjegu ma herët, ku Allahu subhanahu wa taala tha: ja ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran. O ju besimtar, o ju cilët po besoni, pështoni vetën njëherë, tani familjen e juaj nga zjarmi i xhehenemit. Domethënë, çdo herë kërkohet që personi të fillon prej vetvetes së vet. Për ata, një nga dietarët islam me emrin Muhammed ibn Ismail thot: njeriu i cili e shef veten, njeriu i cili shef në veten e vet gabimet e vogla, çdo herë ky njeri mundohet që me i rrit gabimet e të tjerëve. A ki pa? Vet është i stërmbushur me gjunahe, vet është i stërmbushur me mëkate, edhe shkon në jaze udhën dikush tjetër kush që. Jo, miru me gjunohin tënd, miru me tmetat e tua, se Allahu s'ka me të pyet ti për ata, Allahu ka me të pyet për vetvetin tënde. Pra lej qilë që ka bojnë, fillo prej të vetvetja. Shumë shpesh unë e kam cekë një rregull të një dietarit islam i cili ka vdek para një kohës, i cili thot: ngrite islamin në zemrën tënde një herë. Në zemrën tënde ngrite islamin. Tani këshir islamin ngritet në tokën tënde. Domethënë, fillo pite e vetvetia jote një herë. Për ata, një prej të parve gjeneratave të mëhershme, Malik ibn Dinar thot: do t'i mjafton që një njeriut që të llogaritet për njerëzve jo të mirë, që ta bën një mëkat, edhe ai mëkat është që të i lëndosh të tjerët me gjuhën tënde. Të mjafton që ki mëkat. Çka vazhdimisht ti i lëndon të tjerët, a nuk i shef gjunahet e tua asnjëherë. Tjetri thot: njerëzit të cilët miren me tmetat e tjerëve llogaritën njerëzit më të poshtër. Personi i cili miret me tmetën e tjetrit, pra ky po u llogarit ka prej njerëzve më të poshtër. Pse? Sepse i ka harru gjunahet e veta, po miret me gjunahet të huajve. A ju kujtohet një herë kur e kam pas shpjeguar fjalën e Abdullah ibn Mes'udit radhiyallahu anhu, ku thonte: munafiku gjunohin para vetës e shef sikur një mizë, edhe largon me dorë. Munafiku gjunohin e shef sikur një mizë, edhe tenton me larguan me dorë. Kurse muslimoni i vërtet gjunohin e llogarit sikur një kodër para vetës, edhe vazhdimisht kodra e pengon. Sepse e din që qatë gjuna shka e ka bon, nëse Allahu nuk ja fal, shka do t'i thot Allahut azza wa jall. Për ata, për neve si besimtar, kërkohet që ne vazhdimisht të mirimi me tmetat e tona dhe të ilon të tjerët rahat. Një tjetër thot: nëse e shef një person, nëse e vren një person i cili miret me tmetat e huajve dhe i ka harru tmetat e veta, dina se ky njeri është armik i vetvetes.
Pse? Sepse vazhdimisht po e ngarkon veten me gjunahet duke u marrë të tjerëve. Njeriu i cili po u mirë ka me gjunahet e tjerëve duke e përcjellën, çka boni ki, çka boni ai, çka tha ajo, ku shkoi ajo, e kujna ka kjo, çka ne në Islam jemi të urdhëruar veten me këshirov vëllezër. Se vallahi çdo kush i ka me dhënë llogari para Allahut azza wa jall për vetvetinë e vet. A u kuptum? Domethënë duhet një herë e përgjithmonë me umorën vetëm me vetveten. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot ku e transmeton këtë hadith Ebu Huraira radhiyallahu anhu thot: "Yubsiru ahadukumul qidha fi ayni akhihi wa yansa al-jidha fi aynihi." Njeriu dikush prej juve e shef gjëra më të imt të tjerët, ndërsa gjërat e mëdhoja para vetës nuk i shef. Me komentu ma let, popullit e na thot një fjalë të urtë. Thot e shef mizën në oborrin e huaj, a nuk e shef bullin në oborrin e vetë. Miru me vetë vetën, o musliman, se kur po shkojmë të vorët atje, kur kushis po vetë me ndihmuan, për vetës kimi dhënë llogari, me veprat e tua, edhe ta dim se çdo fjalë që e shpreh gjuha para Allahut regjistrohet. Allahu këtë ka thënë Kur'an: "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Çdo shprehje që e thot, ki ka shkrues. Edhe kur jena konë të vogli e kanë mësune e prindët tonë, se çdo kush i ka në vete dy me lajke, njëna me lajke në djathë, tjetra me lajke në shmojt, apo jo? E çdo me lajke të shkrujnë. Kër e shpjegoj pejgamberi a.s. këtë çështje, njëni prej pranishme tha: "Ja Rasulullah, a krejt në llogaritët çka thojma? A krejt në shkruana?" Tha: "Të më shiroft nona jote. Pa e din thë se xhehenemin mas shumë t'i shka e mbushin janë ata të cilët çka korrin me gjuhët e tyne." Subhanallah. Në mëngjes hala pa i qelë syt, filoni, filonja, gjali filonit, qika filonit, hoxha, mësusi, drejtori, aj, krejt janë këshi, vetën e llogarit me laike. A për krejt që do fjallë, shka po i thot? Për krejt shka po i merë, shka ngoj, apo po i ban gibet për gojim për to, për krejt ka me dhonë llogari para Allah të zërgjën. Në lidhite në vete, edhe kujto prej mëngjesit edhe në mbrëmje, sa njerëz i ki morna për gojë, sa njerëzve ju ki në hak, sa njerëz i ke lënduan, sa njerëz u a ke cënuan nderin. A din se për këto gjunahe ke me dhonë llogari? Pra, miru me vetin tënde, lej të qirët, sepse çdo kushi ka me ukonën peng i veprave të veta. Një poet arab thot: "Qabihun min al-insani an yansa uyubahu wa yadhkura ayban fi akhihi qad ikhtafa ولو كان ذا عقل لما عاب غيره وفيه عيوب لو رآها قد اكتفى." Poezia arabe shumë me vend, është shumë e keqe, shumë e shumtuar thot të njeriu i cili i harron të metat e veta, edhe i tregon thot i shpalos gjunohet ose të metat e një vllau të vet që i ka të mëluara. Po ti shkon thot ki person i mençun, nuk do t'i kishte përgoju të tjerët. Edhe po ta dinte se gjunohi i vet i del, me siguri kish pas qef me ju mbulu ki gjuna. Kush prej neve nuk ka gjunohe? Kush nuk ka gjunohe? Krejt kemi gjunohe. Mirë, që ki gjuna, a ka qef dikush me e shpalos gjunohin e vet? Jo, s'ka. E pse ti po e shpalos vllavit tanë gjunohin? Pse pe ngarkon ti vetën? Ta dish se nëse ti ja shpalos vllavut tënd një mkat, një gjuna,
ta di se Allahu ka me ta quti e një sebeb, edhe qaj gjunahi jo që ka është i mshem, Allahu ka me ta shpalos. Pse? Sepse së kush ish hulumtove ti nda gjunave tjerë, ta këshirë se dikush me hulumtu gjunahin tanë se sa keq është ta. Pra ta, përgojimi ose folja për të tjerët është një gjë e cila shkakton vazhdimisht armiqësi. Edhe dije se nëse ti flet për dikonin bindu se dikush i ka me fol për ty. Pse pengarkon veten? Atëherë miru me veten, sikur që ka thonë Rabi ibn Khaytham, thot i ashton këtina, nuk po vrejmë që ti thot po fol për dikonin. Kur s'po të shohim të fol për dikonin? Ki thot nuk jam i kënaqshëm në vetveten derisa të folje për të tjerët. Pse? Kam gjunat e mia, kam gajlet e mia, nga kap sikleti jam, lem rahat për i zatë Zotit. Njeriu, që do përbaj një shkëpujtje shkurtër, vëllezër. Njeriu me gjunat e veta duhet me umorën si kurse i smuti me smundjen e vetë. A ki pa, kur be njëri shtratin e vetë, ama ki kishtë bo, ama aji kishtë bo, ama ki kishtë dek, ama aji kishtë dekën, ama qika filonit, ama qali filonit. O ti, lembre rahat në smunjet e mija pas Zotin. Lembre rahat. Pra ata, Hazreti Omeri, radhiyallahu anhu thot, largonjën i thot fjale për të tjerët. Thot sepse aja është smunje, mirë në thot me të përmendurin e Allahut, se kjo është shërimi. Pra, miru sa fol qika filonit edhe gjani filonit, thuj subhanallah, elhamdulillah. Thuj la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Thuj hemër Allah. Nëse ti s'mi fal mu këto gjunohe, qka po për dit po mu shëthesi, kush do t'mi fal e këtë gjunohe, ja Rabbal Alamin? Ama shka ka bon hoxha, shka kish bon gjali hoxhës, ama qika hoxhës, ama qika mësusit, ama qika drejtorit, ama... O ti! Mirë bre me vetë vetën për i zatë Zotit. Se Allahu s'ka me të pyti për hoxhën. Allahu s'ka me të pyti për familjen e hoxhës. Allahu s'ka me të pyti për këshijën. Allahu s'ka me të pyti për familjen e këshijës. Allahu s'ka me të pyti për drejtorin. Allahu s'ka me të pyti për kërkonin. Allahu ka me të pyti për ty, o njeri. O musliman. O ti shka gjuha jote është po sikurse ajo rrotulla e përpashme e kombajës e cila korr vazhdimisht, korr, mledh me grune, me bari, me thate, me tjome, me kejt i mledh. Mirë po kur t'hina që mrena në ato sitët, e nes kur t'moni mu sitën, shumë pak del grun, kejt del kasht edhe del bari edhe del barlëk. Musliman të sotit, vazhdimisht po mira me të vetët e qerve. Mirë po harroj qiqanat, se kur sitën pun të gjithë, kur dalmi para Allahut Azza wa Jall, e shef që shumë pak i del grun, qetra kam i dal këtë bërlok, Allahu në rripi bërlokit e Rabbal Alamin. Pa ta vlezër, një qetër djetarë thot, ndash me i këshirën, thot, gjunahat e të qerve, pikës pari thot, miru me gjunahat e tua. Nëse pite e jotja, nëse pite gjuna e jotë, që shtot pengamberi a.s. me një qetër hadith, i menqëm është thot aj njeri, i cili thot është mberdhe e logarit vetën, sot dite e gjuma, bismillah, kur është tirë namazi sabajt, kuna ju përgjigja në këtë ko, a Allahu të madhnum, a pra shejtoni të malkum, kuna ju përgjigja? Allahu tha që hajja alë salat, hajja alë fala, as-salatu khairu minan nom. Eja në namaz, eja në shpëtim, namazi më i mirë se gjumi, ti po kthesh ka hona e qetër. Kur qosh bismillah, gjeli filonit, qika filonit, aj, ki unë ti, la hawla wa la quwwata illa billah. A hiq nuk e nal me preokupu vetën me thënë, sot dit e gjuma, unë sabahun së ne kam falë. Atë handë njëherë në rejtë që kjo qështje, atë brengë që kjo qështje të njerë, o musliman, se ditët po shkojnë, e gjeli po afrohet, dalja para Allahut është hak, logari kimi me dhonë, shkat të t'i thujmë Allahut për të dishka për na kalojnë. A në hanë që kjo qështje të njëherë,
Pasha Allahun, sa herë që len dielli del drita thëm, he mor Allah, edhe sot pështova pa dek. O Allah, falmi për këtë gjunohë, bë ja Rabbal Alamin. Falmi këtë gjunohë se nesër s'dita jemi gjalla si me gjallë. Pse s'për na preokupon këtë çështje neve kur? Po vazhdimisht vetën për llogaritmi gjithmonë me lajke krejt tjerë shejtana. Ki keq, ai keq, ai keq, ai hala më keq, ai hala më keq, ki kështu, djelja ti kështu, çika ti kështu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kepe be pak o musliman, kepe pak. Rrudhe pak o musliman, rrudhe pak. Se para Allah I kime darë dhe me vanë llogari. Çfarë hakit kam unë tije me full për gjallin tanë, për çikën tënde, për ata, për këta, për këta, për ata. Çfarë hakit kam? Tani, nëse fola a zgjidha problem? Jo, nuk zgjidha problem. Pse? Shkaktova armiqësi se fjala e cila po del prej 24 dhomëve, po më rrinte 2 vesh atje. 24 dhomë për e qesin, ama 2 vesh për pranojnë atje, po më rrinë. Çka po shkakton kjo? Po shkakton vazhdimisht armiqësi. Pa ata, Ibn al-Qayyim thot, tuba limen shagalahu uyubehu an uyubin nas. Lum për ato shka është preokupuan me tmetat e veta dhe I kalon tmetat e njerëzve. Wa wailun liman nasiya aibahu wa tafarraqa li uyubin nas. Mirë për atë shka po mirët me tmetat e tjerëve dhe I ka harruar tmetat e veta. Fal awwalu alamatu saade wa thani alamatu shaqawa. Pra e para është një shenjë e mirësisë, pra ai shka po mirë ka me veten, e dyta është një shenjë I çkavit, një shenjë I vrasësisë apo I keqësisë. Pra ata, njeriu si njeri duhet të mirët me vetveten, mos t'i lëndon, mos t'u lëndon njerëzve moralin dhe nderin, mos t'u cenon muslimanëve nderin e tyre, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tërheq vërejqen në një hadith të cilin e transmeton Abdullah ibn Omeri, pra djali I Hazreti Omerit radhiyallahu anhuma, ku thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve hypi në një vend, pra në një vend pak më të lartë, edhe u nervozu pak edhe ngriti zërin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Duke parë parasysh se me të vërtetë një çështje shumë e shumtuar po ndodh. Çfarë tha? Ya ma'shara man qad aslama bil lisanihi. O ju të cilët keni besuar vetëm me gjuhët e veta. Walem yufdi l-imanu ila qalbihi. Dhe nuk kam rridhot imani të zemra e vetë. La ilaha illallah. Dhe më thonë, pas ka njërës shka po besoj kënë vetëm me gjuhë. Unë jam musliman. Unë I thëmë vetës musliman. Baba jam akon shumë fetar. Unë jam nipi filan hoxhës. Marat I gjallë, filan hoxha ka vdekën, Allah I pasun gjenet, ti ku je? Mos mu livdo ti muë me prind dhe gjyshë dhe stërgjyshë. Ti ku je? Ti ku je? Pra, I musliman vetëm me gjumë, ama imani nuk kam rrinë zemrën e vetë. La të udhul muslimun, pejgamberi po thot, mos I lëndoni, mos I pengoni muslimanët, mos I tërproni muslimanët, wala të të biu auratim, mos shkoni me ndjekën të metët e tyne. Pra eja, po dhe filoni, prom ka njët me filonin, po pas atja jashtë. Pse mërë kështu? Shkon, filoni shkoj filan vini, nalta për cili, ku po shkon? Ku po shkon? Që nesër të kem materialun e pra të njeri. Pejgamberi bëdhët mos indjek të metët e të tjerve. Fe innehu, pse? Sepse do të meni të tëba auratë e khihi, el muslim të tëba Allahu auratëhu. Those qaj I cili indjek të metët e dikujna, Allahu janë ndjekja për cilë të metët e tina. O men të tëba Allahu auratëhu, jefdahuhu valo fi gjofi rahlihi. La ilaha illallah. Dina kjo fjale Muhammed a.s. Kush e për cilë të metën e dikujna, Allahu ja për cilë ati të metët e veta dhe e tërprën bashkë kur nuk ka qef, edhe pse je vetën dikunim shep. Allahu ta qën një sebeb tërprën,
të marron. Pse? Dashte me marru një vllatondin, Allahu të marron tyje. Sa fjale mirë e cila thot fjale popullit, kush e qel një grop për vllaun e vet, ai bie në ta vet. Pra ty pe e përcjell të metën e atina, Allahu ta përcjell të metën tënde edhe të marron para gjithëve. Pra ta vëllezër, një prej dietarëve islam thos, është e obligueshme për të mençurin që të qëndron larg çdo bisede për të tjerët, për mendjen e të metëve të tyre. Pra, duhet të tenton që të përmirëson metët e veta. Sepse ai i cili mirret me të metët e veta dhe i lën rahat të tjerët, ky njeri ka rahatuar trupin dhe zemrën e vet. E kush mirret me të metët e të tjerëve dhe ka harruar të metët e veta, ky njeri ka lodhur trupin dhe shpirtin e vet. A ki po, vazhdimisht të njerëz janë të lodhur. Pse? Kuku, ky, reja, nusja, nipi, miki, babgjishi, gjali, ai, ky, vazhdimisht është i preokupum, i lodhur. Ama ai i cili ulet me një qosh, edhe i merr një parti spindor, dita e xumo, e merr një abdes, fal një 2 recate, ulet me një qosh, thot një 100 herë estagfirullah, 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 elhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad. Me bon dhikr me një fjalë, me ngu Kur'an, me lexu Kur'an, ky njeri e ka shpirtin dhe zemrën e shëndosh. Ky njeri është i rahatshëm. Ky njeri ka rahatu vetën. Ama i cili quhet halapa i qelësit, bismillah, piks pari me gruën në gjitët, se ka gruën të reja, se ka reja të gjali, se ka gjalin të nipi, smujti këto me kor sukses, të kushia, smujti të kushia, të hoxha, smujti të hoxha, të mësusi, smujti të mësusi. Vazhdimisht jeta atina është strengim, në stres, në vazhdim probleme. Pse? Sepse ky njeri nuk është rahat. Që rahatoj e vetën, o musliman, ullu me vetën, nalu pak kujtohu gjunohat e tua shka i kibo gjatë jetës tënde, këtë ditë gjumo, pendohu të i modhi Zot, e i modhi Allah në përgjigjet. Pra, një prej pikave, shka së përnohë përgjigj, ka Allahu është, inshagaltum bi ujubin nasi, wa taraktum ujubekum, po mirni me të metët e tjerve, dhe i kini lënë të metët e juaja. Pra ta, Omeri, sigur që cekëm pak marët, tha radiallahu anhu, Aleikum bi dhikrillahi fe innehu shifaun, përmbanjuni të përmendurit e Allahut, pra kjo është shërim. Wa iyakum wa dhikrun nasi fe innehu daun, pra kujdes mos u mirni me të tjerat, sepse kjo është sëmundje. Dini vëllezër, se kur të bash për dikonin, çish e ki veprën, çështë e ki edhe shpërblimin. Pra shpërblimi është si pas veprës. Nëse ti e lëndon dikonin, dije se ai ka me të lëndu edhe tije. Por nëse e mblon dikonin, dije se edhe ai ka me të mblu tije. Nëse dikujt e harron interesin, dikush i ka me të harrujtën tije interesin. Pra ata, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu më thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men satara awrata akhihi almuslim, satara Allahu awratahu yawm alqiyamah. La ilaha illa Allah. Ngonë që të hadith pash Allahun. Pash Allahun mëson e shqip që të hadith. Shqip, jo arabisht, e di që zara për ju arabisht. Shqip zara. Resulullahi sallallahu alaihi wasallam thot, men satara awrata akhihi, kush ja mlon një tmet vllaut vet, Allahu ka m'ja mlu atina një tmet ditën e kiametit. Nëse ti ja mlon për Allah një tmet vllavit tënd, dije se ditën e kiametit Allahu ka me ta mlu ti një tmet. Wa man kashafa awrata akhihi almuslim, kashafa Allahu awratahu hatta yafdahu biha fi baytihi. Kush ja shplon vllaut vet një tmet, kush ja shplon vllaut vet një tmet, Allahu ka m'ja shplu atin atë një tmet. Teri sa thot, ka me turpëru para familjes vet. Këtë kemi gjënoha shka, ndoshta s'ki qef as gruaja jote me ditën. As fëmia jot s'ki qef me ditën. As prindët tu s'ki qef me ditën. Pasha Allahun, nëse dikujt ja përcjell tmetën edhe ja zbulon, ta di se çat tmet tonde Allahu ka me ta qit para familjes sonde. Ka me turpru i modhi Allah. Pra ata njëri thot,
Kam pa thot disa njerëz, prej dietarë thot, kam pa thot disa njerëz, shka nuk kanë pas gjunohe, ama kanë hulumtu mas njerëzve, me o gjithë metët, Allahu e ka preokupu me një gjuna, edhe e ka marru para njerëzve. Pse? Sepse vazhdimisht ka pas qef të tjetë me i nënshmuan. Pra ta, duhet vlezër, duhet njeriu si njeri, duhet të mirët me të metët e veta. O hoq, po filoni, po, duhet. Për shembull, e ke pa hoqën diçka gabim, jo para xhamatit. E kam pa një xhamatliu në gabim, jo para xhamatit. Po, urdhno që e momentin, thirre me një qosh, o vllai i dashur, unë mendoj se që kjo çështu është. Ama jo para keve me tërpruan, sepse nëse ke për tentativë, ose për qëllim me marruan, ta di se Allahu subhanahu wa ta'ala të marron tije. Pejgamberi alayhis salam thot, e dinu nasiha, sepse feja është këshill, pra duhet të këshillohemi mes vete. Këshilloj vllahun tan për hir të Allahut. Këshilloj vllahun tan me librin e Allahut. Këshilloj vllahun tan me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këshilloje, ama mos e tërpro para krejve, sepse Allahu ta kthen shtëpinë tënde. Pra vëllezër, këto janë disa këshilla që i pam të arsyeshme me u rikujtu në bashkërisht, sepse vallahi po e shoh me vetë hallin ton se Allahu azza wa jall nuk po na përgjigjet edhe pse na po i lutemi. Pra një prej problemeve tona koka se ne vazhdimisht po u miremi me të metët e të tjerve edhe i kena harru të metët e tona. Allahu na bën për atin është ka mirë me të metët e tona, Rabbal Alamin. Allahu na bën për atin është ka jarujm interesin vllaut. E lusmi Allahun azza wa jall që Allahu subhanahu wa taala të metët e tona të na mbulon, të metët e tona Allahu azza wa jall të na fshin, Allahu azza wa jall të gabimet e tona të na fal, gjithë me xhenet të na bashkon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.